Maqedonia e Veriut dhe Ukraina kanë bindërtuar marrëveshjen për tregti të lirë dhe sigurimin e ndërsjellë të ushqimit. Dy kryeministra Dimitar Kovacevski dhe Denis Shmihal kanë vënë në shkrimin sot në mëngjes në Prag në takimin e parë të Bashkisë Politike Europiane. Fokusi i sesioneve të sotme me liderët e Evropës është ekonomia, energjetika, siguria, mbrojtja e ambientit jetësor, por më kryesore është uniteti për amortizimin e pasojave nga kriza më e madhe në botë në historinë më të re. Vetëm të bashkuar mund të përballemi me sfidat e mungesës energjensave dhe ushqimit. Ka shkruar në Facebook kryeministri Dimitar Kovacevski pas mbërritjes në Prag, ku është pritur nga kryeministri i Çekis Petr Fiala. Liderët e 44 vendeve europiane pritet të dërgojnë një sinjal të qartë nga Praga për izolimin e Rusisë. Në takim do të bëjmë përpjekje për të krijuar një rend të ri pa Rusinë. Kjo nuk do të thotë se ne duam të përjashtojmë Rusinë përgjithmonë, por kjo Rusi, Rusia e Putinit nuk ka vend. Ky është sinjali që duam të dërgojmë se fatkeqësisht nuk mund të ndërtojmë një rend sigurie me Rusinë. Rusia është e izoluar. Nuk keni vend, të gjithë të tjerët janë këtu. Energjia do të jetë një nga temat kryesore të takimit të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe aleatet e tyre. Përveç vendeve të BE-s, në samit janë ftuar edhe 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, por edhe Moldavia, Gjorgjia, Ukraina dhe Turqia. Tema do të jetë lufta në Ukrainë dhe tentativat që të harmonizohet politika e përbashkët e sigurisë. Krerët Evropian edhe më tej thonë se Bashkësia Politike Evropiane nuk është zëvendësim për zgjerim, por për lidhje më të fuqishme të politikave me vendet që për momentin nuk janë antare të BE-s ose nuk duan të jenë pjesë e blokut.